Këngëtari Butrint Imeri ka qenë gjithmonë në qendrën e vëmendjes sa I takon jetës së tij personale. Ditën e sotme, ai është parë në shoqërinë e një vajze, e cila mendohet të jetë e dashura e tij. Identiteti I vajzës nuk dihet, por duket të prekuruar në çdo detaj, siç e shihni edhe në foto. Mbetet të shohim në ditën e vazhdim, nëse bëhet fjalë në të vërtetë për partnerin e tij më të re.